dia e qast, apo jo Curi. Curi ishte një ditë më parë, unë isha të ejten, në provë generale, do vete të shtunën se kam kapur 4 vënde, Curi ishte të mërkurën, duket. Po. Kam betë shumë i knaqur. Më në fund, Ledio është rikthyer teatri, Ledio jonë, që kemi mbi koka tona që ju se njifni, se keni para asnjë fytyrën, me kast. Dhe jeni të gjithë kurios, thoni, po kush është Ledio Çani, kush është Ledio? Keni 19 vjet që e dëgjoni, thoni të gjithë Ledio të lutem, por nuk e njifni. Më në fund i është rikthyer zanati i tij të parë, që ka mbaruar shkollën, dhe ka vënë një shfaqje në skemë autor francez brillant, David Fonkinos. Dita më e bukur. Le prix bonjour. Dhe për të krijuar një ide se çfarë ndodh, të gjitha biletet janë shitur. Premiera ishte të njëjtë në që sapo kaloi, dje. Sot një sukses i paparë, nesër pas nesër janë shitur të gjitha, të hënë të martë janë shitur të gjitha, kështu që nëse keni ndërmend dhe që mos mund të bisni këtë shfaqje, sepse është e paparë. Jo se është Ledio, po është vërtet super komedi. Apo duhet të prenotoni për datën 28 e tutje, 28 mars, po po. A fiton kush vrapon më shumë. Kështu që urgjent prenotoni tek Art Turbina zonë zotërin tek salla e vogël, salla e vogël, salla normale ajo, por pak më e vogël se tjetra, tek teatri kombëtar eksperimental. Ky është posteri Ledio suksese i ai papar plak. Ja, shikoni për të kryer një ide se ç'është kjo komedi që po bën Nami në për Tiranë. Ja, shikoni. Trapi mirë që tani tuti do kesh një jetë muti në kuptimin e parë fjalës. Zorra jote vaditës është zorra më e mirë. Duhet të ngrini beben tuaj. Sa ishte ka kuptuar që nuk është i gati. Ç'është babi? A bën akoma dashurinë të? A e puth gruan andej poshtë nga jugu? Ta thema që kërkon nga shtrydhe, kurse ajo donte vetëm seks. Ti ai shkonte në përvareza për të peshkuar vajza të dëshpëruara si puna jote. Kjo është mizore. Ti më plasë popun ato mikë në fy! Hajde këto! As më plasë trapi për qizën! U më plasë për Misheni! Të shkoja në shtratë me mikun më të mirë të bashkëshortit ti? Po! Do të bëja! Po! Dhe do ishim plumë dhe të kërë! Ti e një pervers që me shkonë për pareza! Au revoir! Jo, nuk jam as pak mirë! Ju do të dëshironi të fëmijën e mua? Çfar? Kurse ti vetëm 9 sekonda. Seriozisht je? 9 sekonda? Por me qëra fjalla, e sigur që është djalla, keni parë bilet?